Ju duket e çuditshme, por kombinimi i hudhrës me bananen do t'ju befasoj 15 minuta pas konsumimit. Ju duket e çuditshme kombinimi i bananes me hudhrën, nëse i hani të dyja këto produkte do të ndjeni perfekt dhe veçanërisht nëse e keni dhimbje të fytit. Është më e mira për shëndetin tuaj. Një nga simptomat kryesore të viruseve të dimrit është dhimbja e fytit, e cila zakonisht vështirëson të folurin dhe gëlltitjen. Ju mund të tundohen të vraponi më njëherë tek mjeku juaj, por disa ilaçe shtëpiake shkojnë përtej veprimit të pilulave. Ndër të tjera mund të provoni këto ilaçe. Hudhra. Me veprim të fortë antibakterial, hudhra ofron lehtësim të menjëhershëm nga dhimbja fytit apo ndonjë infeksion i fytit. Mund të përtypni disa thelpinj hudhër të papërpunuar ose thjesht t'i shtoni në supën tuaj për të qëndruar të shëndetshëm. Përndryshe, hudhrën mund ta përdorni në pjata të ndryshme që gatuani. Bananet kanë fituar një reputacion negativ në Indi kur bëhet fjala për ftohje dhe kollën. Shumë indianë shmangin ngrënien e bananeve bazuar në besimin se mund të shkaktojnë ftohjen e zakonshme ose të përkeqësojnë kollën. E vërteta është se bananet janë të pasura me vitamin C, e si rezultat i së cilës mbrojnë sistemin imunitar. Është gjithashtu e pasur me vitamin B6 dhe minerale si kaliumi dhe kalciumi. Duke qenë i butë nga natyra, është mjaft i lehtë për t'u gëlltitur.